Ndërmarrja ambiente e themeluar këtë vetë ka zgjeruar veprimtarinë e saj. Përveç rrugëve që ka menaxhuar deri më tani, kjo kompani nga dje ka filluar të kujdeset edhe për parkingjet tjera publike që ndodhen nëpër qytet. Drejtori kësaj ndërmarrje Izet Rushiti tha se tashmë shumicën e rrugëve i kanë nën menaxhim dhe qytetarët janë të obliguar të paguajnë për shfrytëzimin e hapësirave publike. Nga muaj i shkurt, në fillim kemi bën shumë njoftime se do të jetë me pagesë sicila rrugë para prakisht dhe kemi njoftuar dhe janë të njoftuar qytetarët, mirë po këto janë hapësira publike. Kuvendi komunal ne ka dhënë menaxhim neve dhe kërkush nuk e ka të drejtën ta lirojë dikën ose të lirohet dikush nga pagesat e hapësirave publike. Kështu që kompania joni ka menaxhim këto parkingje dhe qytetarët duhet sigurisht paguin për ato që e shfrytëzojnë. Parkingjet me pagesë po i kundërshtojnë qytetarët Ferisa Jas, duke thënë se kjo është bërë për interesat të komunarëve. Këtë komuna që ka bërë kjo e papor katastrofë, do me thonë asë nuk vinë mu konsultu me banor heq, së për e herë, veç kur ti shumë këta punëtor që dolin edhe plus 40 cent të bojnë minutin edhe biznisin e kina këtu, i pagujnë a ketë komunës këtu tatimet cent, unë se di atëherë, pse jena të i bo që ato pagesa të komunës, në qëfë se nuk në afrujnë kushtet, më spedi pse. Këtë muna, këtë mujnë me bo vend, do me thonë, komën si që këtu në banorët banesës, do të me azon venin, për me bo zgjidhje për kjerën tem. Për që aty problemi këtë kryesor. Këtu, ose do të me nadhon e faldeje, që në banorë këtu, se me pagu, nuk javlir me pagu heq, asni cent. Edhe pjo drejtore, edhe kryetorit, edhe kret aty në të komunës. Shkeni të bokës të? Ajni të përnu për popull, a për interesa t'juve, që me bo budgetin, që se keni me bo budgetin këtë pjesë, katastrofë, mjerë jo për juve. Por realisht në imë punëtur spitalit, spitalit nuk ka parking të vetin, që që në për zdo ditë, sa erë që të vimë në punë, dhe të rohë me të paguim. A mërësisht prej shumës, o logaritë zdo punëtur, për me orë mendin e vetë punës, është dhe të rohë të paguim parkingin. Nështë ka njerë që edhe banojnë këtu, dhe me onë edhe për banesën e vetë, ata duhet paguim. Kjo në një shambulli maj kesh, i një kesh qeverisi, njerëzve që udhëhesin edhe që nuk dinë se si udhëheset me qytet. E në drejtorinë e shërbimeve publike në Ferizaj, thonë se ndërtesave që nuk kanë parking, komuna nuk e ka për obligim të asiguroj atë. Shtatë ndërtesa, ku janë ndërtu, me siguri kanë vend parkingje, të vetat, vetë ndërtesa. Ndërsa na i kemi sugjeru kësoj ndërmarje, që kur të lidhin kontrata, për shembull për biznese, që të jenë 5 vende, të japim mundësi edhe qytetarëve tjerë për parking. Ndërsa për qytetarët, si cila ndërtesë, si cila ndërtesë ka parkingjet e veta, le të shfrytëzojnë. Po, janë pra 2-3 banesa që nuk kanë parkingje. Ndëgjoni, komuna nuk është e obliguar kërkujt me i sigurue vend parking. Për të shfrytëzuar parkingjet publike, qytetarët duhet të paguajnë 40 cent për një orë.